shpirti, ndjenja, pasioni ka vetëm një emër, Radio Rilindja. Ja, pra, me musafirin e parë sonte këtë premte është një premte shumë interesante, është një premte pra që prej javës tjetër do të ndodhin edhe shumë gjëra interesante, mirë po e kemi pra muajin që është muaj shumë i shejtë, është muaj për të gjithë ata pra që kanë dëshirë dhe është predikon edhe me si obligim, mirë po është me zemër pra që i ndihmon vetvetes, i ndihmon vetë trupit ton, për shembull ndjenjave tuaja, trunit ton e gjitha ato mirë, po kompetencat më të mëdha e ka musafiri jon këtu sonte, imami prançikshit në Norvegji këtu, Ekrem Hasani, mirëmbrëma dhe mirëserdhje. Mirëmbrëma dhe mirëserdhje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja shpëtimi qoftë mbi ju. Jemi këtu sonte Ekrem edhe do të jemi çdo të premte deri gjatë këtij muajit normal, është shumë interesant sepse neve na vyn njerëz me kompetencë na tregojnë gjithmonë se diçka gjithmonë ka tre. Nuk mundemi di gjitha. Si ne për shembull që jemi si xhamat, mirë po kompetencat e tuaja na ndihmojnë neve, me siguri se ka dikush dëshirë me të pyet diçka, e kemi Facebookin hapur këtu edhe mundem me na pyet ndonjë diçka në lidhje me Axherem, me Ramazan e gjitha ato. Mirë po, duke filluar, dhe me thonë, pikat e para, burimet dhe origjina e Ramazanit, për shembull. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa tammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, فيقول الله عز وجل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم وبلغنا رسولنا الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا من الشاهدين. Pra gjithsesi falënderimet, lavdërimet, adhurimet i takojnë lartmadhërisë Allahu Dhul Xhelal, i cili na ka udhëzuar neve në këtë fe, në këtë din. Paqja, shpëtimi, bekimi dhe përshëndetjet më të përzemërta dhe të sinqerta i takojnë vullës së pejgamberit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Para se me fillu për hyrjen dhe pyetjen që parashtrove për zanafillën e agjërimit, unë dëshiroj këtu përmes valëve të Radio Rilindjes që ti përshëndes të gjithë besimtarët musliman anë kënd botës, ku janë në përgjithësi e në veçanti muslimanët këtu në Norvegji, ku gravitojnë këtu në këtë nënqjell. I përshëndes dhe uroj që të kenë shëndet, të kenë jetë, që ta arrijmë këtë muaj të ndershëm të bekat, muajin e Ramazanit, dhe të kemi fuqi, energji që ta përballojmë këtë ibadet madhështor. Sa i përket zanafillës agjërimit të Ramazanit, kjo është pikrisht është shumë dëside dhe vjen nga vetë krijuesi, nga vetë ligjidhënësi, që është Allahu Dhul Xhelal. Allahu drejtohet të gjithë besimtarëve musliman me një obligim madhështor, siç është agjërimi, dhe thot: o ju besimtar të drejt, o ju besim drejt, u është bërë obligim juve agjërimi, ashtu si ishte edhe te ummetet ose te popujt më përpara jush si obligim. Ndonse dispozitat e agjërimit te popujt tjerë para Muhamedit alayhis salam, para nesh, kanë qenë dispozita tjera, por megjithatë si agjërim ka ekzistuar ka herë, domethënë edhe më herët. Por me këtë edhe e riemërton Allahu xhaleshanuhu një obligim me agjërimin dhe thot: e kam bë obligim për ju agjërimin që ju të jeni më të mbrojtur, më të durueshëm, më të devotshëm dhe më të përmbajtur në dispozitat e fesë. Pra kjo është zanafilla se vjen prej Allahu Dhul Xhelal. Ki ibadet si agjërim, kur agjërohet dhe në farë kohë dhe cili është ai muaj, kuptohet Allahu edhe këtë e potencon në surën El-Bakara, si është edhe surë ajeti i parë që e përmenda: Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Agjërimi ose ditët e numëruara të agjërimit janë muaji i Ramazanit në të cilin ka filluar edhe zbritja e Kuranit. Pra, muaji i Ramazanit është muaji i agjërimit, ku besimtarët me bindje të plot në Allahun Dhul Xhelal dhe me bindje se është obligim direkt nga Allahu, ata i nënshtrohen këtij obligimit dhe e agjërojnë Ramazanin.
Tash normal ne fillojmë, do të thonë syfyri I parë I bjen hanën. Po, syfyri I parë në mëngjesin e ditës hanë është me 6-in e muajit maj, do të thonë dita e hanë, fillon me syfyrin e parë. Ndërsa taravia e parë që ne fillojmë Ramazanin këtë muaj të ndershëm, e fillojmë me një namaz të veçantë specifik që është namazi I taravive. Namazi I taravive falet në mbrëmjen e ditës së diel, do të thonë me pestin, për arsye se këto ibadetet në përgjithësi, sidomos këto ibadetet që kanë të bëjnë me muajt, është nata vin para, për arsye se këto llogariten sipas llogaritjes kohore të hanës e jo të diellit. Prandaj sipas tregimeve dhe të vërtetave natyrore, para është nata, madje prej natës shkputet edhe dita. Domethënë nata e parë e muajit Ramazan është me 5-in e muajit maj. Domethënë falim taravin ditën e diel, do të thotë natën e ditës së diel. Domethënë taravia është të dielën në ora 10 22 e gjys. 22:30, domethënë të gjithë ata që janë duke na dëgjuar dhe e dinë, për ata që se dinë I tregoni që është taravia, domethënë namazi I taravis është diele 22:30. Aty fillon nata, nuk mund me qunë nata e madhe, mirë po fillon nata e parë e fillimit të Ramazanit. Tash detyrimet gjatë agjerimit. Diçka do të më pasë, veç me nejt pa hungër bukë, në si me muaj dietë. Detyrimet gjatë agjerimit thjesht nuk është vetëm me nejt pa hungër dhe pa pith, se pikërisht është e çështje minimale asaj që e ka emrin agjerim, por agjerimi veshet dhe zbukurohet edhe me ibadete tjera. Ibadetet tjera janë të shumta, sa që vetë njeriu duhet ta ndjej veten I gatshëm për ta bërë agjerimin sa më madhështor, duke falur rregullisht namazet, edhe pse namazi do të falet edhe jashtë Ramazanit, nuk është e thonë vetëm Ramazan të falemi, por megjithatë me një përkushtimëri më të madhe në Ramazan duhet njeriu me qenë më I përgatitur me faljen e namazit. Kjo është një. E dyta, përveç kësaj njeriu duhet të mbrohet edhe nga të folurit e pa kontrolluar. Duhet të mbrohet edhe nga të shikuarit e pa kontrolluar dhe nga të dëgjuarit. Domethënë në Ramazan njeriu kur hin duhet të hyjë në Ramazan duke I ju përkushtuar këtij ibadetit me krejt qenjen e vet, me krejt gjymtyrët e vet, jo vetëm duke u ndaluar nga haja dhe pija, por duhet të ketë agjerim edhe syri, edhe veshje, edhe goja, edhe të gjitha gjymtyrët. Domethënë duhet të jetë I kujdesshëm në fjalë, farfjalori thot. Prandaj e kemi në hadith kutsi ku pejgamberi alayhis salatu wassalam e transmeton nga Allahu dhul Jalal një hadith ku thot Allahu se kush nuk e lën gënjeshtrën, kush nuk e lën të punuarit sipas me gënjeshtër ose veprën e keqe, Allahu nuk është I nevojshëm që për Allahun ta lën ushqimin, hajen dhe pijen, por duhet njeriu edhe të mbrohet gjatë Ramazanit, të mbrohet nga gënjeshtra, të mbrohet nga fjalët e pakontrolluara kështu më radh. Ato janë domethënë kujdes vetvetes gjatë agjerimit edhe pastaj normal që detyrat e agjerimit, sikur se tha edhe Imami Ekremi, që nuk është ajo vetëm për me xheru, është ajo domethënë një lloj diete, mirë po janë do detyrimet që gjatë këtij muajit është mirë mi përcjell edhe mi u përmbajt asajna, nëse nuk din se çysh çka, atëherë kjo shtëpia është e hapur, xhami është këtu, atëherë vini edhe normal që informoni edhe gjatë namazit ose gjatë yatsis kurdo që tjetë, mirë po edhe hoxha është këtu, ja boni një telefon ose e boni caktoni një takim edhe ju ndihmoni edhe më shumë për gjërat, domethënë për detyrimet edhe gjitha ato rregulla që janë të përgjithshme për agjerimin. Ne do të jemi normal që edhe që thash edhe çdo premte do të bashkëbisedojmë edhe me Imamin Ekrem, mirë po do ta kemi edhe disa imama nga qendra tjera,
nga xhamia tjera ku do të bashkëbisedojmë për muajin e shejtë Ramazanit, që është me rëndësi të dimë sa më shumë, të mësojmë sa më shumë. Mirë po, kam një pyetje gjatë ditëve të fundit, u interesova shumë edhe me lexu se erë një lajm dhe fillova të agjërmoj pak ato edhe të gjej ato burimet për shembull se sa është e vërtet në Arabinë Saudite është folur gjatë këtij viti deri tek muaji i shejtë Ramazanit se do të bëhen disa ndryshime, domethënë për herë të parë në lidhje me agjerim. Tash nuk e di sa është e vërtet kjo, mirë po unë lexova shumë në disa vende edhe u përpushin ato mbi shkrimet. Ku është vendosur për shembull se është e mundshme që të bëhet agjerimi 12 orë, pa marrë parasysh në cilin vit, në cilin muaj domethënë vjen Ramazani, mirë po do të jetë gjithmonë njëjtë, 12 orë do të jetë agjerimi. A është kjo e vërtet? Unë nuk e di se këto lajme ose këto shkrime nga burojnë dhe nga vinë. Nuk është të thonë që gjithçka që lexojmë në Facebook ose dikun tjetër në për rrjete të ndryshme, por sa u përket ibadeteve, qoftë për namazin dhe për haxhin dhe për të gjitha ibadet tjera, konkretisht këtu për agjerimin, këtu shumë pak ka të drejtë njeriu të filozofon ose me një fjalë të jep mendimet e veta ku vetë janë decide çështjet sheriative të agjerimit. Agjerimi nuk ka të bëjë me orën, pa as namazi nuk ka të bëjë me orën. Ora në vijnë neve dhe ne e shfrytëzojmë orën për me i caktu kohët që Allahu xhaleshanu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kanë vendosur sipas natyrës. Natyra është ajo që neve në i cakton orët. Dielli dhe hana pikrisht janë këto dy elemente natyrore që i caktojnë kohët. Lindja e diellit, perëndimi i diellit, del hana dhe perëndon hana. Ndryshimet edhe fazat e hanës kur ndryshojnë, edhe aty e ka edhe ajo rolin e vet. Pra, do të thonë hana është për ta caktuar muajin, ditët e muajit, dielli është për të caktuar orët dhe kohët, për shembull kur është fillimi i ditës dhe kur është mesi i ditës, kur është mbas mesit i ditës dhe kur është mbrëmja, do të thonë me perëndimin e diellit. Allahu dhul Xhelal e ka caktuar këtë çështje me anë të Kuranit dhe këtu nuk ka dilemë. Për namazin thot Allahu xhaleshanu inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Falja namazit, se vërtet namazi është i caktuar në kohë të caktuara për besimtarët, do të thonë në kohë të caktuara. Dhe i dim mirë kohë të caktuara. Do të thonë para lindjes së diellit është mëngjesi sabahu, do të thonë në zenit, mbas zenitit është dreka, kur hija e merr për shembull objekti, hija e një objektit bëhet dy fish. Sa vetë objekti është i qindije me perëndimin e diellit është mbrëmja dhe kur perëndon më edhe ajo hije e kuqe mbas perëndimit të diellit, do të thonë kur bëhet terr horizonti, atëherë është yatsia. Pra këto janë kohë të caktuar pa marr parasysh se sa është ora, se ne orën e shfrytëzojmë ora është shpikur ma vonë, do të thonë natyra si natyra është pi nezel kur e ka krijuar Allahu dhul Xhelal. Por orat ne kemi caktuar ora kaq është dreka 12 të gjys, por ne jemi bazuar te hija dhe te lëvizja e diellit, edhe te lëvizja e hanës caktohen për shembull muajt. Kur është për haxhin, haxhi e ka kohën dhe muajin e caktuar, nuk mund të bësh haxh kur të dush ti brenda vitit mund të bësh umre sa të dush për çdo muaj, por haxhi si haxh dhe obligim dhe shtyllë islame e ka kohën e caktuar dhe vendin e caktuar, këtu nuk ka dilemë. Edhe për agjerimin, thash që në fillim kur e përmenda ajetin kuranor, tham se muaji i Ramazanit është, do të thonë agjerimi është në muajin e Ramazanit ku ka zbritur edhe Kurani. Mandej thot Allahu dhul Xhelal thot وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Thot ju hani dhe pini derisa të dallohet tamam peri i
zi nga peri I bardh në agim, dhe më thonë kur ndahet më nata prej dita prej natës, dhe më thonë errësira më veç shkon dhe fillon më të agoj mëngjesi. Dhe më thonë deri atëherë të hani dhe të pini. Kur dallohet më, ndahet për shembull në vendin ku lindën dielli, ndahet më errësira dhe më errësira shkon dhe fillon nga të zbardh agimi, deri atëherë mund të hajmë syfir. Dhe mandej thot ndërprenja, thumme etimmu siyami ila lejl, dhe mandej vazhdonja agjërimin deri në mbrëmje, do të thonë me perëndimin e diellit. Këtu nuk ka të bëj me orët, 12 orë ose 14 orë ose 20 orë. Sa I përket kësaj, kemi lexuar edhe ne se dalin fetvaja dhe mendime të ndryshme rreth agjërimit në vendet skandinave dhe në vendet ku dita është shumë e gjatë, më e gjatë se nata shumë. Sidomos në këto vende skandinave si në Finland ose në Skotland ose edhe këtu në Norvegji, Suedi, në Danimarkë, Veriun e Norvegjisë sidomos. Këtu është dita shumë e gjatë verës, por nata është shumë e shkurt dimrit. Për këto çështje që janë pak më specifike, këtu ka mendime të dietarëve. Shumica e dietarëve dhe janë unik këtu në këtë drejtim. Aty ku ka lindje dhe perëndim, sado që të zgjas dita, por perëndon dielli dhe mandej ka një pauzë, ka një kohë dhe mandej lindën dielli. Përsëri agjërimi dhe namazet duhet falen simbas kohës lokale që aty vendit. Bëhet pjeqja në vendin ku nuk ka linjë dhe perëndim. Do të thonë sa perëndon dielli, akoma pa perënduar dhe lindën dielli dhe nuk ka kohë distancë që mund të hash iftar dhe sifir ose të falësh dhe një namaz, atëherë vlen ai mendim që duhet bëhet simbas dietarëve, ka di variante. Ose të shkohet simbas kohës lokale të një qendre që e ke më afër aty, ose të shkohet simbas kohës lokale të qendrës ku shariati ka buruar, do thot Mekka ose Medina. Mirë po, nëse perëndon dielli dhe ka një kohë siç është koha tash, për shembull ka 6 orë prej perëndimit të diellit e deri në lindjen e diellit ditës së nesërme, ka një distancë e madhe dhe kjo nuk vlen për këto vendet këtu. Vlen për ato në veri që është shumë shkurt. Por asesi nuk mund bëhet se në krejt botën të bëhet 12 orë, për arsye se këtu është shumë decita jeti koronor, dhe më thonë prej para agimit fillon agjërimi e deri me perëndimin e diellit, jo me orë të caktuara. E mësuam edhe këto, se unë isha edhe pa kurioz se kur I lexojsha ato në shkrimet edhe anglisht edhe në gjuhë ndryshme, shumë interesoj që thosha që është diçka se shkruaj aty edhe për klimën që është ndruar edhe nxehti që është bërë edhe në Arabi Saudite, në shumë vende ku është nxehtë u bë edhe më nxehtë se që është normale. Edhe normal e kanë me siguri se edhe kanë mbi shkrimet janë mush për shembull ose janë shtu njëna mas tjetër se dhe I kanë ndryshuar ato mbishkrimet se parafarsisht diçka shkruaj ke njëjtë, mo dikun kish edhe pak më shumë, dikun më pak. Mirë po më parasysh, si do që tjetë, ti e këtu edhe na tregove se ki kitë kompetencën edhe na e mësuam. Ajo është, me thonë, e vërteta, edhe du t'i përmbahemi kësajna. Edhe diçka, zotni Alushi, këtu kur jemi të agjërimi nuk është për ta munduar njeriu, po është për ta provuar besimin e tij dhe për ta kënaqur shpirtin dhe fizikën e tij. Dhe Allahu nuk bën obligim diçka që nuk mund ta bëjë njeriu. Kur është në pyetje shëndeti i njeriut dhe klima e lartë, shumë e lartë, klimat e larta, dhe puna shumë e rëndë, sa që nuk ke mundësi edhe me lanë punën dhe ti mbash të diet është shumë vështirë. Në rastet veçanta janë këto. Shariati Islam edhe për këto ka parapa vendime shariative edhe për këto njerëz. Ai I cili vun nga problemet shëndetësore, diabeti ose diçka tjetër dhe nuk ka mundësi të agjeron Ramazanin, ai duhet të pikëparë të viziton mjekun dhe mjeku të kontrollon dhe më në fund ai të jep
jep diagnozën. Nëse ai ka diagnozë dhe në bazë të diagnozës, nëse parashihet se agjërimi atë dëmton, Allahu xhaleshanu ja ka lejuar atij që ai për atë moment mund me hangër me pi, domethënë nuk agjeron, po kur do të vijë koha që të bëhet më mirë ose të jesë koha pak më e lehtë para dita më e shkurtër ose temperatura më e ulët, ai mund të agjeroj dhe kjo është e potencuar në Kur'an, thotë فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Kush është i smur dhe nuk ka mundësi të agjeron, ose është në udhtim dhe udhimi i pengon atij, ata do të agjerojnë ditëve të tjera kur do të bëhet më mirë ose kur do të arrihet te vendi te vendlinjë ose te vendi i caktuar ku e ka bën jetë me shku. Tash klima e lartë gjithherë ka qenë, domethënë kjo botë nuk është e sot dhe këto klimat nuk janë sot, klimat kanë qenë edhe më herët, muslimanët kanë agjeruar edhe në klima shumë më të larta se kjo dhe kanë patur edhe kohë lufte dhe betejë të ndryshme, por agjerimin nuk kanë prishur se e kanë ditë se kjo është urdhër i Zotit. Dhe një gjë e tillë ashtu si e ke lexuar dhe si ka mendime të ndryshme, ajo nuk mund të ndodhë për arsye se dietarët e kanë përpara Kur'anin, e kanë hadithin dhe nuk mund një gjë e tillë të bëhet dhe të manipulohet me këto çështje. Po mirë, këto për çato është mirë që kemi njeriu kompetent, më thoni imam në pranë qendrës Çikshut në Oslo këtu, në Norvegji, edhe ku do të bashkëbisedojmë edhe premteve tjera, do të njoftohemi edhe më shumë për shumë detale të ndryshme. Është juaja pra që keni dëshirë të dini më shumë atë shkruani pyetjet, i bëni gati edhe premtën tjetër edhe premteve tjera që do të vinë, edhe ne do të përgjigjemi, normal që kemi njerëz këtu që din të përgjigjemi, sepse unë më ju përgjigj si mbas dhënave që janë të publikuara, mirë po më mirë është njeriu që e ka jep, domethënë një pjesë tjetës dhe ka përkushtuar një pjesë tjetës për me na mësu neve dhe me na tregu neve, i thojnë për shembull te na i thojnë hoxh ose imam, e sot e kemi këtu nderin pra që ta kemi e kremin sonte me ne këtu. Për fund një pyetje, para se të fillojnë domethënë agjerimi, njerëzit duhet përgatiten edhe të kenë disiplinë edhe në ushqim ose kur fillojnë me ongër që me pas një farë lloj disipline që mos me nis më herë, po gjatë asaj kohë që thati, gjatë asaj periudhës. Kuptohet kjo çështje më tepër u takon mjekëve, të cilët merren me këtë dhe ata e dinë më mirë këtë, por sa kemi dhe të lexuar dhe të ndëgjuar se është normal se njeriu gjatë tërë ditës ripangron dhe pa pi, dhe kur vjen iftari me një herë me hangër shumë ose me pi shumë, kuptohet se mund të dëmton dhe asesi nuk lejohet fetarisht që njeriu ta dëmton veten e vet me vetdi. Pa ai duhet të jetë shumë i kujdesshëm çka të hajë dhe sa të pije. Kuptohet se prej iftarit deri në sifire ka mundësi me hangër ka pak dhe më shpesh që mos hajnë herë tepër dhe në herë pak, kuptohet dita është e gjatë. Ai nëse han shumë, ai do të dëmtoj organizmin, nëse ha pak do të dëmtoj përsërisë, duhet me qenë i fuqishëm deri në mbrëmje. Duhet të ketë kujdes çfarë të hajë dhe çfarë të pije. Sot elhamdulillah kemi rrjetet dhe kemi mundësi, domethënë, edhe të parashtrojmë mjek të cilët janë të specializuar për këtë çështje dhe është e mirë që ne të interesohemi për shëndetin ton dhe gjatë Ramazanit me qenë të kujdesshëm dhe çka të ham dhe çka të pim dhe sa të ham, domethënë mos ham gjëra të tepërta dhe mos ham shumë, po të jemi më të kujdesshëm për me e përballu këtë ibadet sa më lehtë dhe sa më me kënaqësi. Po mirë, faleminderit shumë për këshillat, për gjithë ato që po na ndihmon edhe që po na tregon për shkak që të mësojmë sa më mirë, që dim sa më mirë, sa ajo është më rëndësishme që dim, jo të marrim për shkak parasysh vetëm ato shkrimet ose vetëm nimet, mirë po ta dëgjojmë njeriu pra që ka kompetencën për këtë punë. Ne të falenderojmë shumë, të urojmë agjerim të lehtë edhe normal se do të shihemi çdo të premte gjatë këtij muaji, është shumë
rëndësi. Kështu që diçka për fund nëse don për xhamatin edhe gjithë dëgjuesit e radios, uno. Ju falenderit në pikëpari që na ftuat neve për këtë program të mrekullueshëm dhe program që është shumë me rëndësi për këtë periudhë të Ramazanit dhe për të gjitha periudha tjera. Unë nëpërmjet valëve të Radio Rilindjes i përshëndes të gjithë muslimanët dhe u auroj këtë muaj të bekuar, duke ju lutur Allahu xhaleshanuhu që ai të ndihmon në këtë ibadet që sa më lehtë ta përballojnë dhe të ndjejnë kënaqësinë shpirtërore dhe të ndjejnë edhe atë lumturinë dhe kënaqësinë edhe shëndetësore, për arsye se agjerimi i përmban të di këto elementi shpirtëror dhe atë fizik. Elementi shpirtëror dihet se ne i nënshtrohemi në urdhnit të Allahut që është urdhën madhështor, kurse në aspektin fizik kuptohet se brenda gjatë vitit 11 muaj njeriu herë han shumë, herë han pak, herë shpesh, herë rradh, konsumon ushqime të pakontrolluara. Ja vjen koha që një herë në vit njeriu për një periudhë një mujorshe lukthin e tij ai pak ta stabilizon dhe ta edukon se si duhet të haj, dhe është një far diete, me një fjalë, edhe pse nuk është qëllimi që ne të mbajmë dietë, por është qëllimi që të nënshtrohemi urdhnit të Allahut, por megjithatë të gjitha urdhnat e Zotit i kanë këto dimensione, domethënë e ka edhe atë aspektin shëndetësor, aspektin social, aspektin shoqëror, edhe aspektin shpirtëror. Njëjtë edhe Ramazani i ka këto aspekte. Andaj edhe një herë urime të gjithë besimtarëve musliman këtë muaj të ndershëm dhe muaj të shenjtë, inshallah agjerim të këndshëm dhe në fund të Ramazanit të dalim të gjithë të falur nga mëkatet dhe të dalim me shpërblime të mëdha nga Zoti xhaleshanuhu. Faleminderit shumë Hoxha Ekrem, ne do të jemi këtu për edhe premteve tjera, me siguri se do të bashkëbisedojmë shumë. Të urojmë një mbrëmje të këndshme sonte, gjithë atyre pra mirë se vini të dielën në orën 22:30 është namazi, domethënë taravia e namazit. Kjo është me rëndësi me fillu aty e pastaj ka dalë e rregullojmë edhe tjera. Inshallah. Faleminderit.